Së fundëmi është investuar në teatrin e Prishtinës Dotona dhe janë gati për të përfunduar këto investime dhe për të bërë përpranimi teknik, por a ka shkuar gjithë shka, si kurse është dashur të shkoj, është një rëfim që në asjel kolegja Vjosa Turaku. Në fund të muajt korrik të këtij viti filloi rinovimi teatri Dodona. Për 90 ditë pune se ishte para parë të finalizohet gjithçka në këtë teatr, si duket tashmë punime dhe ju erdhi fundi. Sipas drejtorit për kulturë në komunën e Prishtinës, rinovimi teatri Dodona do të diskutohet për pranim teknik në Kuvendin Komunal të Prishtinës gjatë këtyre ditëve. Angazhimi ynë ka qenë megjithëse është para parë po që punimet të kryen brenda 90 ditëve të punës. Angazhimi unë betë që 31 vjetori në teatrit ta shënojmë me premierën e parë, një në prej gja, pre gjasht premierave cilat ne kemi bështet e që sënojmë të jenë edhe një mesaj i fuqeshëm i edhe angazhim i uni për me ngritë s'ken në mërë me së donës. Mendoj që do tjetë një, një moment i artë me shënu një, një njërë i ka që të rëndësishme me një numër prej 6 premierave, prej ty ka shfaqe për fëmi edhe për të rritur. Dritori për kultur, Besar Vlahinja tha se rinovimi të atërit dona ka kushtuar 60.000 euro dhe si pas ti gjithë shka ka shkuar me procedur të regullt dhe konsiderojt si projekti sukses shumë dhe i pari këti loj me standartet të kërkuara. Rinovimi është bërë si pas standarteve dhe si pas kërkesave në projekt. Plakat e përdurëra në sken janë të projektuara prej profesionistëve dhe të njëtit kanë rekomandu dhe me argumente pojnoj edhe profesionale dhe shkëndësore kanë propozu që të njëta të përdurën asë një shqetësi nuk ka, mesin e ty në është edhe, po më është me ndu edhe perspektiva e vibrimeve të cilat mund të shkaktuon gjatë levizje dhe skenike dhe tingujt se të kryo një farë kakofonie me këtë lojtë të plokës eliminohen. Televizioni ju në kërkoj një pronësim dhe nga bordi dëritu e si këti teatri për të marrë mendimin e tyre lidhur me renovimin e teatri do dona, për ata nuk ishën të gatshëm të flisni për këtë qështje. Ndryshe, teatri o dona me datën 12 nëntor shënon 31 vjetorën e themelimit.